Bilal is the
Sotkan zi
رمضان مبلغ Para o Nabi, que o Senhor chegou a tomar logo a sua vida.
Forse poi se non ci va Allah, ciò di Mohammed alayhi salam, mi famiglia di ti, di shokë di ti, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allahu na vëllëzoj dhe inshallah. Vëllezër të ndershëm musliman, tema për të cilën dhe të këshilloja vetën time në këtë ditë më madhështore të mbarë 1.700.000.000 muslimanve dhe tjetë shka pas Ramazani. Sot vëllezërit e mi, ne i dham fund muajit më të dashur të Allahut. I dham fund muajit më të bereqetshëm të Allahut. I dham fund muajit të faljes, muajit të rahmetit, muajit të bereqetit, muajit të mëshirës, muajit të faljes dhe muajit të shtimit të të mirave. O ju të cilët, Allahu ju tha që të qëndroni pa buk e pa uj në këto dit të nxehta, në këto dit të gjata, dhe ju, ju përgjigjet krijuesit tuaj dhe i thatë, o krijuesi jonë, ne këtu jemi dhe do të na gjesh nga ata që ka në vetërim pa bukë dhe pa uj, vetëm e vetëm për knasin tënde. I thatë, o krijuesi jonë, ne do të qëndrojmë besnik një muaj të pojtë të plotë dhe të tërë, pa ngrënë në orë të tëra pa bukë dhe pa ujë, dhe në ditë të nxehta, vetëm e vetëm që të arrim knaqësin tënde. Ja, edhe këti muaji i erdhi fundi. Mirë po vëllezërit e mi, duhet të dinë një gjë, ta kemi parasysh një gjë, për të madhin Allah që ne qëndruam një muaj të plot, pa ngrën e pa pi me orë të tëra, në ditë të nxehta, vetëm për të arritur kënaqësinë e Allahut. Duhet të dim, o vëllezërit e mi, se për atë Allah që ne lijuam një muaj të tërë, i njëjti Allah dhe i njëjti Zot vazhdon të jetë edhe pas Ramazanit. Ne duhet të dim, o vëllezërit e mi, dhe të bindemi, dhe të vazhdojmë të praktikojmë adhurimin dhe dëgjueshmërinë ndaj Allahut, jo vetëm në muajin e bekuar të Ramazanit, mirë po duhet në vazhdimësi që ne të adhurojmë Allahun, të respektojmë atë, të ndjekim urdhrat e ti, të ndalojmë nga ndalesat e ti, se vetëm kjo është mënyra e vetme që në përmes të cilës i madhi Allah në siguron lumturi në këtë botë dhe shpëtim në botën tjetër. Në lidhje me këtë, i madhi Allah në Kur'anin familjar të një verset, një ajet kur'anor në drejtohet dhe në thotë: Bismillahirrahmanirrahim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Për Allahu thotë, adhuroje Zotin tënd, respektoje Zotin tënd, praktikoj urdhrat e Zotit tënd dhe ndalon nga ndalesat e Zotit tënd, derisa ti të vjen vdekja, derisa ti të kesh të caktuar që të transferohesh në botën tjetër. Pra kemi vëllezër, porosi nga ai i cili ne mbaremi nga ai, nga ai i cili mbaret jeta jon, shëndeti jon, pasuria jon, fëmijët ton, ai na thot: më dëgjoni mua, më respektoni mua, më adhuroni mua gjatë gjithë jetës tuaj, e jo vetëm në muajin e Ramazanit. Allahu xhelleşanuhu, vëllezërit e mi, po ashtu duke na shpjeguar në një ajet tjetër kuranor, që ne duhet të jemi të përqendruar në dinin dhe fenë Allahut, aqë sa ne ta kemi jetën. Në një ajet tjetër kuranor i madhi Allah në thotë kështu: Bismillahirrahmanirrahim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Pranoni o vëllezërit e mi, pranoni mijde, pranoni siharic nga Allahu i jon,
Nga krijuesi jon, nga ai që në dorën e ti është gjithka, gjithka e jona. Pranoni si hariz dhe pranoni mish dhe shifni se qka nga thotë nëse ne dëgjojmë dhe respektojmë atë dhe ne vazhdojmë të jemi të përqëndruar në dinin e Allahut edhe pas Ramazani. Shifni se qka nga thotë i madhe Allah. Thotë me të mërtet ata të cilët thuan a Zotë jon është Allahu. Dhe pasi që ata ti kenë zënë best madhit Allah dhe ta kenë njohur dhe besuar të madhin Allah për Zotë të tyre. Dhe pas kësaj të zënit bes Allahun, istekamu. Ata vazhdojnë të përqendruar në respektimin e urdhrave dhe ndalesave të Allahut. Shëndodh me ata, çka nga Zoti i tyre ata o vëllezër, ç'kemi ne nëse vazhdojnë të përqendruar në dinin Allahut? Të të nëzzelu alejhimul melaike. Allahu Akbar. Allahu thot, unë në momentin kur ata do të transferohen në botën tjetër, do të zbres atyre me lekë nga qielli, dhe do të naftuajnë, do të naftuan me lekët neve, o vëllezër. Ella te khafu, o robët e mi, qka ju ishi të përqëndruar në fejnë Allahun. Ella te khafu, mos frikoheni nga ndarja juaj nga që jetë. Wala tahzanu, dhe as mos u bëni mahzun, as mos u mërzitni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mos u mërzit, po prano mishdeve si harit, se ti qka ishe përqendruar jo vetëm në Ramazan, po vazhdove përqendrimin tënë dhe respektimin e dinit të Allahut dhe pas Ramazanit. Merë përgëzime nga Allahu se ti të presin gjennetet e Allahut të cilët Allahu ti premtoj ti. Vlezrit e mi, qaj zët që ne adhuruam një muaj të pjatë, vazhdojmë të jetë oj njëti edhe pas Ramazanit, edhe me fillimin e kësaj dite, për atë pejgamberi alayhi salatu vesselam, duke na këshilluar neve që të jemi të përqendruar në dinin e Allahut, derisa ne t'ja japim shpirtin Allahut, se është mënyra e vetme që na siguron neve vlezrit e mi në ditën e botë shpëtim në botën tjetër. Shëmbulltira jonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam na drejtohet dhe na thot: "Ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalb." Puna ma e dashur te Allahu, puna qka mas shumë t'i kriju e si jon dhe zrit e mi e tëm, është ajo pun e cila është e vazhdueshme edhe nëse është e pakët. Subhanallah. Shemi që kërkon Allahu, pranoni dhe mërni të mesaje o dhe zrit, duke filluar unë nga vetja ime. Nëse ne jemi falë, një muaj të tërë, pesko namaz, dhe kemi falë një muaj të tërë namazin e teravis, e jëne të lëjmë dhe të presim Ramazanin tjetër që të falim namaz teravia dhe namaz nate. Nuk është kjo në regullë, nuk është kjo pun e dashur të Allahu. Një muaj të japë full unë praktikimit të dinit të Allahu dhe u knaqe një muaj, vallahi nëse je knaqe një muaj me Ramazan, atëherë vazhdo me praktikimin e dinit të Allahu që të dëvazhdoj knaqësia edhe mama shumë. Po ashtu vlezrit e mi, duke në këshilluar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, që ne të jemi të përqëndruar në fejnë Allahur, dhe ne të praktikojmë fëtë njëtën edhe pas Ramazanit. Thot kështu, sujle Resul sallallahu aleyhi wa sallam, ja Resul Allah, kulli fil islami kowlen, la eskalu anhu ahadun gajruke. Njeri shkoj dhe i tha Muhammedit aleyhi sallam, o i dërguar e Allahur, më thuaj mua një fjallë, më thuaj një punë, më thuaj një qështje, që unë asë këmë posteje nuk dhe të apies mua për këtë qështje. Pra kërkoj qështje më të rëndësishme që Allahur, që për nga mbejrë alehi sallam të të regoj. Dhe tha, kalem Resul sallallahu alehi wa sallam,
قل آمنت بالله ثم استقم. Ta thuaj besoj në Allahun Azza wa Jall dhe pastaj bohu i përqendruar në fenë Allahut. Pra nuk i tha vetëm që të besoj, po i tha të bëhet i përqendruar, të vazhdoj me këmbullur në praktikimin e dinit dhe fes Allahut Azza wa Jall. Vlezrit e mi, duhet ditur ne disa gjera kryesore që kanë të bëjnë me dinin tonë. Duhet të dinë një çështje, vlezër. Ne këtu jemi vlezër. Ne këtu të gjithë kemi nevojë për këshilla. Ne këtu të gjithë kemi nevojë për ta ndërtu njëri tjetrin, për ta këshillu njëri tjetrin, për ta përmirësu njëri tjetrin. Për atë, vlezër, pranoni këto këshilla që me atë mënirë ne të sigurojmë lumturinë e kësaj bote dhe shpëtimin e botës tjetër. Këshilla e radhës, vlezër, që duhet kemi parasysh. Allahu Gjellëshanuhu ka vendosur një regull që vlen për mbarë njerëzimin aksa edhe është e vjetër toka dhe deri kur ajo e ka fundin e saj. Si jetojmë vlezër në këtë botë, ashtu edhe do të vdesim. Dhe si do të vdesim, ashtu do të vazhdojmë edhe të jetojmë. Që do të thotë, nëse unë kam jetuar me praktikimin e urdhrave të Allahu Gjellëshanuhu, do t'ja dorëzoj shpirtin Allahut me të mira. Dhe një do të vazhdoj të jetoj në botën tjetër me të mira. Për nëse vlezrit e mi, unë kam jetuar me panamas pa agjerim, kam jetuar pa zeqat, kam jetuar me alkoholi, kam jetuar me kurbëri, kam jetuar me kamat, ashtu edhe dhe tjetë përfundim në njëllu. Dhe unë kur dhe të përfundoj keq, dhe të vazhdoj edhe jetë e ardhshme e keqë. Pasi që e mësuam këtë regu vlezve të mi, hajde le të ndryshojmë, le të vazhdojmë si që punuam punë të mira në Ramazan, le të vazhdojmë punë të mira edhe pas Ramazanit. Në lidhje me këtë, رجل محمد عليه السلام يبعث كل عبد على ما مات عليه شدورو دو ترنجادت بار الله اشتو نفورمون دمونيرن كه آي ندروي يهد اسي دو تندروي يهد اشتو سي كورس آي يهدوي نسي يهدوي متنيرا دو تندروي يهد متنيرا دو تيباشدوي متنيرا dhe të të kundër të njëse ka jetuar me të këqia, dhe të përfundoj me të këqia dhe dhe të vazhdoj të jetoj me të këqia. Po ashtu këlezërit e mi, duke la këshiltuar shëbëtira jonë Mohamed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, për përqendrueshmëri në shmëri në dinin dhe fejnë Allahut, a e thot kështu. Kale Rasul sallallahu alaihi wa sallam, fa walladhi la ilahe gajru, pejambele alaihi sallam, këtu vlezër është betuar. Dhe ne që ti besojnë Muhammedit a.s. në fjallet e ti nuk ka nevojë që të betohen. Po pse atër u betua Muhammedit a.s. U betua që të nga të regojnë neve për rëndësin e qështjes e cila është. Dhe tha, pasha atër që nuk ka zot tjetër përveçti. Inne ahadekum le ja'mel bi amel ehli gjenne. Do tjetë njerës nga ju, qka do të bëjt punë, të shumë të qka atë dhë të shpijin në gjennet. Hëtta ma je konu bejnehu më bejnëha illa dhira. Dheri sa nuk ngej në mes ti dhe gjennetit, përveç sa një kra. Të bëj pun edhe sa një kra edhe të hi në gjennet. Fe jesbik alejhi l'kitar, fe jamel bi amel ehli nër, fe jedhullaha. Dhe për një qast, ndërën, nuk është i përqëndruar në fejnë Allahu. Nuk vazhdojmë të praktikoj dinin Allahut. Mirë po ndronë, lenë praktikimin Allahut. Edhe pse ishte aqë afër të hi në gjennet, do të bëjmë më shumë punë të qila dhe do të shkoj në gjennet. Subhan Allah. A shqip njësa ka qenë afër. Wa inne ahadekum, le ja'mel bi amel ehlin nër.
حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. دبت كيت نقال إيه بلاي زري تنين شكدت كونين بون تفشية دبت بين بون تليغا ساكينو كونينك مستيرة ذي زيارة جهنمي سان يكره إذا تشروهت كل جهنم. فيسبق عليه الكتاب فيعمل بيعمل أهل الجنة فيدخلها. سبحان الله ذي كونين شخص أين دايلون كون تفشية بل ما شون كون تميرة برمير صاحب بيجين الجنة. فراتب لزر لو بنيقتون تعذرهم الله بدل شخص اليومان فدوه واجدن أدروه بالله ليس سميت الرجل شبير من الله. فاشتو بيغمبير صلى الله عليه وسلم من يحكي ستينا بنصر شو إنما الأعمال بالخواتيم. Neto vrtet, veprat, lërsohe në bazë të përfundimit të tyre. Neto vrtet, veprat, lërsohe në bazë të përfundimit të tyre. Pra, nuk shifit vetëm qka ke vëpru. Më në qfar veprat dhe punësh, ti ke përfundu. Dhe risa ti dhe të janë dhërësht një janë Allahur. Për atë, për të përshmëria në fejt, është që është të dhe përshmëria në Allahu dhe është e vetëmja në përmes të cilës ne sigurën në në turi në kërkot dhe shpëtim në kërkot dhe shpëtim. Vlezër të mi, duhet kujtuar disa gjera nga mua një një Ramazan. Dhe kur unë dhe ju dhe t'i kujtojmë këtë gjera, insha Allah, e lusë Allahu, të në mundësoj që ne të vazhdojmë të praktikimin edhe në vazhdojmësi të atyre punëve. Vlezërit e mi, një mujtë të të u falëm namaz, falëm peskohë namaz, falëm namaz e afrije. Mirë po, pjesim që njeri, si gjerishë, veterion, mbrëm, kush nga ne vali namaz natë, qërshin dhe dhe direkta? Një muaj falem një zekë për e qatë. Dërsa, kush mbrëm vali qërshin dhe dhe direkta? Ki praktikim i fejtë që ne të vazhdojmë praktikimin e dini dhe fesë Allahu edhe pas Ramazani. Pejgamberi alayhis salam të kështu, këndër Resul sallallahu alaihi wa sallam, Aleikum bi qiyami l-lejl, fa innehu dhebu s-salihin. Shifni, si qëfarën dhe sinë, kemi patur një mujtë të tërë, dhe nëse ne vazhdojmë të falim në masnate, qëfshim edhe tyre qatë, se qëfarë njërësish në të kërë. Po për nga mërë e veselam, Aleikum dhe të jam i lejtë. Kini kujdes të vazhdojmë me faljen e namazin të nafës, sepse ajo është pun e besimtarve të mirë. Para jush, wa kurbe lekum ila rabbikum, ajo është afrim të zoti juaj, wa mukaffiran lisejjiat, është false e mëkateve, wa minhatun anil ithëm, dhe fshirje e gjinaheve dhe mëkateve tona. Lëzër ka fakt të lëmëdhët në basë, atë sa të keni mundësi, atë sa të keni mundësi, fushohani edhe t'i bëjmë safër në gjysëm, dhe dhe të fitër më shumë safër, inshallah. Dhe të falim me më angush, edhe dhe të fitër më shumë safër, t'i lirëm vendet dhe vlezër dhe cilët ka nga dhe parë për mojë. Për ato vlezër, përsëris edhe një herë pasi që në hukë koncentrimi. Përsëris shqipëni se qëfarë me cilisht kemi, nëse ne vazhdojmë, të përqendruar në namazin e natës. Njëherë pikë së pari, ajo është shenjë e besimtarëve të mirë, është afrim të Allahu, është false e mëkateve
dhe fshirje e gjinatëve tonë. Ndërsa, unë dhe që të reguj një rast, që këtë rast të në kujtohet neve kur të në kapë dembelizmi jonë, që një muaj falën nga 20 reqat, kurse mbrëm ndosha nuk kemi falë edhe 2 reqat. Rasti i Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas ka qenë një sahabi dhe ka qenë komandant në ushtrinë e Muhammedit alayhissalam. Dhe në një luftë prej luftrave të tij, me këshilltarët u konsultuan edhe bën strategjinë e luftës. Pasi që ata bën strategjinë e luftës, Sa'd ibn Abi Waqqas shkoj në mbrëmje edhe i kontrolon të tendat, i kontrolon të shatorët e luftarve dhe mujahedinve të ti. Dhe kur aj kalon të në mes tendave të ushtarve të ti, kur pa në një tend, në një shator, ishin quar ushtarët e ati shatorit dhe asaj tende, dhe falni namaz natë. Që bëri Sa'd ibn Abi Waqqas, i cili dinte rëndësinë e vlerën e namazit natës. Me një herë, pas këti rasti, shkojmë vlodi konsulentët e ti, këshilltarët e ti, dhe ju tha, ne bëm strategjin për të luftuar, mirë po ne do të ndojmë strategjin për me njëherë. U habitën shokët e ti, u habitën kuvendarët e ti, dhe thënë, o komandant, pse ti në ndronë strategjin? Ne këtë strategjin e punuam me kohë, këtë strategjin dhe mund dhe ne e regulluam dhe e ndreqëm, e bëm të përshtatshme që ne me këtë strategjin në siguroj fitore. Atër Sa'di ju përgjith kuvendarëve të ti dhe ju tha. Në filan tendën, ati ushtarët tanë ishin duke falë namaz natë. Dhe ne dim vlerën e namazit të natës. Dhe dim mirësi që i sjellë namazi i natës. Dhe unë jam i bindur të Allahu që nga ajo tendë Allahu mund të sjellë edhe fitore tonë. U bindën kuvendarët, ndruan strategjinë, u zhvillua lufta dhe muaj e strategji e ndryshuar dhe mu nga jo andë nga jo ten u erdi fitoria muslimande. Vlezën nga namazin natës shkak i erdi fitoria. Po qipën namazin natës problemeve tuaja personal. Bak kujto qipën namazin natës familjes tënde që të reguloj atër. Bak qipën namazin natës nëse ne falim dhe lutim Allahun që të udhëzoj familjen tonë dhe fëmijën tonë, dhe të imbroj atë nga çdo e keqe. Atëherë, vëllezër, le të vazhdojmë. Siç falet një muaj nga 20 reqat, pak të vazhdojmë nga 2 reqat. Vëllezërit e mi, sa ishim ne kureshtar, të kujdesshëm, sa ishim vigjilent, dhe vinim falnim 5 kohë namaz në gjami. Dikush prej nesh është prezent këtu dhe nuk ja ka huq as një kohë namaz një muaj Ramazan 5 herë e ke pasë. Sa e sa të tjetë, gjdo moment të lirë ata vinim me frak dhe falnim namaz në gjami. Një muaj Ramazan, mirë po, duhet të vinë të lirë. Duhet të bëjmë kujdes vëllezërit e mi që namazin me xhamat ta falim edhe pas Ramazanit. Që të na jep neve mundësi, të na jep neve kurajo për të vazhduar dhe falur edhe namazin edhe pas Ramazanit me xhamat. Kujton një hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë rikujtim, kur që vjen shejtani që më mashtroj dhe që thot arsye të pa arsye shme që mos bish në gjami, ti thuj shejtanit me zemrën tënde dhe me truni dhe mendin tënde thuj a këtë hadith Muhammedit a.s. Kua e thot,
من قضى إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما قضى وراء. سبحان الله. Şimdi sorun bir şey ki o yüce Braponi de Fali namazinin bu Ramazan yılı. Şimdi seni far bir siş kediye duvar. Ve lüsmadin Allah bir muhafır yüzecik Müslümanı. Amin. Başlayın ve faalyen en namaz edeceğim. Şimdi seni far bir siş kediye duvar. Ve şifmi seni far bir siş kediye duvar. Başlayın ve yeteyim de seni bırakayım ve faalyen namazin ve cemaat edeceğim. Tak. Kuş preyüş. Shkon në gjami me falë namaz dhe atë që hapa bën kur kthehet atë që gjatë do të vazhdoj të merë nga vendit dhe mirësit e qenëmen. Subhanallah. Atë që ka falër në shëpi dhe tjetë më falë dhe sa atë që ka falë në gjami dhe tjetë më shumë dhe ecë më shumë dhe tjetë më shumë me qenëmen që nga Allah në të qenëmen. O dhe zritë mi kujton në hadithin e Muhammedit a.s. ku a e thot ku shkon në gjami për gjdo hap që e bën qatë me vetur në biciklet në këm i shkruhet si një e mirë i fshihet një e keqen për atë dhashtë Allahu Gjendeshan ku vazhdojnë me faljen e namazit në gjami kur në të kemi mësit po ashtu vëlezve të mirë. Sa prej nesh gjithin e ti për një muat. Që njeri e shqipëshe me vrat merke Kur'an edhe sa ma shumë të lezoj apo të lezoj në Kur'ani. Mirë po, ne duke të vazhdojnë të lezoj në Kur'ani edhe në vazhdimësi. Që ne të largojmë shëtanin kur nga vit nga ndalon nga lecimi Kur'ani. Kujton një ajetin Kur'anorë. Ku Allahu Jalla wa Shanu Zot, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lil-lati hiya aqwam. Sot me të vërtet ky Kur'an udhëzon në atë çka është më e saktë dhe më e drejtë në atë. Atëherë se dëshirojmë të jetojmë, që në jetën tonë të veprojmë sakt dhe të vërtet, atëherë të vazhdojmë me leximin e Kur'anit dhe dëgjimin e tij edhe pas Ramazanit. Thot për janë bere dhe një selam, që në nëzit neve të jemi të përqëndruar në lezimin e Kur'anit në vazhjimësi. Ajna thot kështu, ikreul Kur'an, fa innehu jeti jome të jameti, shëfi'an li ashabi. Thot për lezoni Kur'an, sepse aj do të vindër mjetësues në ditën me gjikimi kur të dalim para Allah. Në atë ditë, kur nuk të të nabëj të bimë, pas prindë, pas rogi, pas mami, pas edgari, pas shërtidia, pas të dashën tonë, pas pare, pas pasuria, pas pozita, pas funksioni, pas gjohi qiq, nuk ka të hiq, të harojma, s'ka. Vetëm do të vijë dhe të në ndërmjetësoj dhe të në ndihoj dhe të zinjit. Atër dhe zinjit, le të vazhdojmë me lezimin e Kur'anit. Ne le të vazhdojmë me dëgjimin e Kur'anit dhe veturat tona. Heqni kasetat dhe CD-t me muzikë. Ndroni ato dhe zinjit e mi. Vendosti në veturat tuaja CD-t dhe kaseta me Kur'anit. Që në mes asaj të të kënaqe shpirti, të të shtjehet zemra dhe të fitosh vlerat Allahu Gjendeshanu. Po ashtu vlezër, që ne të vazhdojmë me lezimin e Kur'anit dhe pas Ramazanit. Kujtoni ajeti Kur'anit për Allahu të thotë. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'an mahjura. Është ankuar pejgamberi dhe i ka thënë, o Zot, me të vërtet, populli im e braktisi Kur'anit. E braktisi e Kur'anit dhe zërështë, mos lezimi i ti, mos lezimi i ti në gjuhën Shqipe që ne ta kuptojmë atë,
dhe mos praktikimi i Kur'anit. Po e shumë lezri të mi, sa prej nesh bënd të ube, u penduan për më kate të tyre, po nuk buhe që të ubeja jonë të jetë vetën për Ramazan. Të ubeja, stimit Allahu, kërkimi falje, largimi, praktisja e punëve të liga, duhet të vazhdoj edhe pas Ramazan. Sa prej nesh, kur në thoshtë të dikush një fjallë të keqe, ne i thoshim ati, lene se zhut të dëgjoj se është Ramazan. Sa prej nesh, ruheshte nga shikimi në haram. Sa prej nesh, ruheshte dhe u pendua që ajtë të shkeni në haram. Mirë po këto nuk duhet të jenë vetëm për Ramazan, për duhet praktisje në tatë dhe dhe jetë dhe pas Ramazan. E që të praktisim në mëtate të lezrit e mi, edhe pas Ramazanit. Kujtoni porosin e Allahut kuaj në thotë. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tubu ila Allahi gjemi'an, ejuhel mu'minun. Dhe të ndohuni, kthehuni të Allahu, të gjithë ju, o besimtarë të Allahut. Pra në vazhdimësi, të pendohemi dhe të kthehemi të Allahut. Po është Allahu duke na këshilluar dhe porositur që ne të pendohemi dhe të kthehemi te Allahu edhe pas Ramazanit. Ai na thot kështu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju të cilët keni besuar, pendohuni dhe ktheheni te Allahu me një pendim të sinqertë. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Që në atë mënirë Allahu dhe Zotë i juaj të afalë më gartët, më ju dhe filo për në gjennet dhe të ju shpinë dhe thotë në gjennetet e Allahu gjennesha rruhu. Pra lusim Allahun e matë që të vazhdojmë dhe zrit e mi me praktikimin, me vazhdojshmërin e përqendrojshmërin tonë në dinin Allahu edhe pas Ramazanit. Sotë dhe zrit, është ditë festë, është ditë zimi. Sot, mbi 1.700.000.000 musliman zohen, janë në për gjamiët e tyre, urojnë festën dhe përbezojnë për kryerjen e ibadetit më madhështor i cili është agjerimi. E ne, do të sqegojmë, inshallah, edhe për rastin e festës Fitr Bajramit. Pikë së pari, pse dita e sotshme është ditë feste? Përse ne festojmë sot? Ne dimë vëllezër në praktikën e jetës tonë se për ne ditë feste dhe gëzimi është kur ne kemi një ngjarje të rëndësishme për jetën time dhe pasi përfundoj diçka të rëndësishme për jetën time, atëherë për mua është ditë gëzimi. E për ne, kësër ditëzimi për një. Sepse, i madhi Allah, neve nga mundësoj, që të përfundojmë agjerimin e muajit të Ramazanit, e për njërë të asaj që hajnë ava forës, ava shëndet dhe ava jetë, që ne të përfundojmë agjerimin, para të është sot ditë feste dhe ditëzimi. Ndërsa, vlera dhe mirësit që në sirë neve kjo ditë janë të shumë të. Ndërsa unë do të ndalem vetëm në një hadith në përmes të cili Muhammed a.s. neve në të regoj vlerën dhe mirësit që ne në këto momente i përjetojmë. Në të regoj vlerën dhe mirësit e qasteve dhe momente me vlezër që ne jemi duke i përjetuar. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith të tij na thot kështu: Idha kana yawm al-fitr habatat al-mala'ikatu ila al-ard. Pranoni vlezrit e mi këto si hadithe. Pranoni këto mishë, pranoni këto mirësi. Jetoni dhe përjetoni këto çaste të rëndësishme. Shqipëni se qëka në thosë Muhammed a.s. për të qasë që ne jemi duke jetuar. Kur është dita e Bajramit,
dhe qka shkahim momenti dhe koha e bajramit. Zbresin me leket e Allahut në tokë. Pra ne në këtë moment e zbashku me ne në tokë i kemi edhe me leket. Fi kulli belet, në gjdo qitet dhe në gjdo muhal dhe në gjdo sokar. Junadune bisotin jesmehu gjemi al-khalq. Dhe këto me lek përtasin dhe tirin me një zërë që i dëgjojnë të gjitha krijesat e Allahut illa l-gjinnë o l-ins përveç gjinnëve dhe njerëzve jebrujun edhe këto tirin shifni se qëtirin o dhe zritemi pra dëgjoni se qëtirin në këto momente dhe në këto qasë të me lekët Allah ata zuhën shumë ja